Shikues të nderuar, jemi sërish bashkë, ndërkaq tani do të flasim pak për situatën politike në vend dhe zhvillimet e fundit. Bashkë me mua në studio është zotri Arton Muhaxhiri. Mirë se vini. Mirë se gjeta, faleminderit shumë. Tashmë dihet, data 28 dhjetor dhe çdo ditë vetëm presim, po shikojmë këto zhvillimet e fundit se çfarë po ndodh. Kanë filluar që edhe disa koalicione veç zyrtarizohen. Pra është një afat shumë i shkurt deri në ditën e zgjedhjeve, çka pret? Në fakt, këto ditë po shohim dhe do të vazhdojmë të shohim ku partitë politike do të afrojnë njerëz afër tyre për me performuar sa më shumë dhe sa më mirë në zgjedhjen e 28 dhjetorit, me që tashmë data është përcaktuar nga presidentja e Republikës së Kosovës Vjosa Osmani. Ajo që unë pres është që të ketë edhe më shumë prurje të reja, sidomos në partitë ish opozitare, në PDK dhe LDK, edhe ashtu po duket edhe fillimi, për shkak se po i shohim ka prurje në LDK, siç po shihet këto të fundit ishin goxha serioze. Kemi partnerët e koalicioni me PDK-n dhe partitë të tjera, për shembull dje kishim në këtë listën për familje, listën për familje që realisht u bashkua PDK-s, dhe mendoj që do ta sjellë një energji të re në këto subjekte politike, por besoj edhe në votat e reja, dhe kështu do të krijohet një lloj situate dhe pres edhe një rezultat ndryshe nga zgjedhjet e fundit në shkurtë që ishin bajtur brenda këtij viti, pra se gjatë këtij viti kena pas 4 palë zgjedhje, një palë parlamentare, balotazhe, zgjedhje komunale dhe tash prapë po kemi zgjedhje parlamentare. Ekspertë zgjedhjeve. Do të thonë ja kemi marrë dorën këtë zgjedhje të jashtëzakonshme që po mendoj që Kurstina si organizon më. Po unë po pres që këto bashkëpunime mes partnerëve të partive politike, koalicionit që po lidhen, besoj që do ta ndryshojnë rezultatin në favor të partive ish opozitare, sepse ashtu po duket edhe atmosfera dhe energjia kudo që ne po mund ta vrejmë atë. Por mu më duket i çuditshëm fakti që një parti e madhe siç është Partia Vetëvendosje të mos ketë asnjë prurje të re, edhe kjo po ndodh me vitet e tona, që rrjedhimisht i çdosh të jetë e kundërta. Nuk ka shumë lëvizje. Nuk ka shumë lëvizje. Në partitë e mëdha zakonisht njerëzit nuk ngurojnë të bashkohen. Prandaj, është e çuditshme se si një parti si Vetëvendosja të mos ketë aderime ose prurje të reja, përveç Edona Alloshi në mandatin e kaluar, ndoshta ndonjë artiste, Adelina Ismaili, po mendoj. Se nuk ka qenë dhe shumë zyrtare, ka qenë kështu sipërkrahase, por në fakt ditën e fundit kur ndërzu lista në KQZ, ajo ka qenë në listë, aty dhe atëra u pa që ka aderu, po mendoj që ndoshta mos po pritet edhe Adelina Ismaili se goxha pjep zor me mbështet Vetëvendosjen, dhe ne pedim se për mbështet, kështu që nuk pres të ajo parti të ketë ndonjë zhvillim tjetër ose ndonjë prurje të reja, por shkak se ndoshta për shkak filozofisë së tyre politike që kanë, ideologjisë që kanë, dhe njerëzit hezitojnë të afrohen në një parti ku ka asnjë ashpërsie të gjuhës, të komunikimit me partnerët e tjerë të partive ish opozitare, dhe natyrisht njerëzit edhe hezitojnë të bëjnë pjesë e këtij subjekti politik. Dhe partitë ish opozitare po shohim që kanë një tjetër vibe, pra njerëzit po shkojnë dhe po afrohen në partitë ish opozitare, dhe kjo është lajm i mirë edhe për votuesit, sepse kanë çka të votojnë, edhe për partitë ish opozitare, sepse vazhdojnë të mbesin parti serioze në Kosovë dhe ato qytetarë po i vlerësojnë si persona që kanë krijuar shtetin, e kanë bërë shtetin dhe padyshim dhe pa hezitim njerëzit po afrohen atyre. Pati pak disa kritika në koalicionin që pati dje Partia Demokratike me listën për familje, për shkak se zoti Rahmani në disa deklarime publike nuk ka pas edhe shumë fjalë lavdate temi për PDK-n. Por, e vërtet, djeja kanë kujtuar statusin e zotit Rahmani, por megjithatë unë mendoj që njeri ka të drejtë të ndryshojë, ka të drejtë ta evaluojë mendimin e tij. Dhe unë besoj kjo ka ndodhur me zotin Rahmani, sepse ka ndryshuar mendimin e tij, duke qëndruar ai në Vetëvendosje aq kohë dhe ishte i vetmi person ndër të pak që dul kundër Vetëvendosjes në atë kohë, mendoj që atëherë ka kuptuar që ai nuk e ka vendin aty, por e ka vendin të partitë e tjera. Dhe unë e shoh si një ndryshim i qasjes dhe opinionin e tij ka shi partive si PDK-ja, si LDK-ja ose si AK-ja, sepse këto janë parti institucionaliste dhe edhe ai duket që është tip i tillë, prandaj edhe ka hequr dorë nga Vetëvendosja dhe bërë bashkë me PDK-n këtë rast. E këto aderimet e fundit që i patëm tek Lidhja Demokratike e Kosovës, la dikush për shtypje, të dok ndonjë prurje? Kjo do t'i krye punë themi kështu në këto zgjedhje të reja. Unë mendoj që ishte prurje mirë dhe e rëndësishme është ky zoti Sadiku që bë pjesë e LDK-s, përndryshe Adelina tha që edhe
Festim Kabashi, ata veç se kishin qenë në LDK. Realisht, Adrian tha që e ka bashkëshortin në LDK dhe nuk e di a mund të konsiderohet kjo prurje nëse ti një antar të familjes e qenë në LDK. Ka qenë diçka që është prita. Në fakt, ajo nuk besoj që ishton shumë vota, as zoti Kabashi, sepse ai veç kishte qenë në LDK në forumin rinor të LDK-s në Prizren, ashtu siç e tha, ndërkohë që Adriana tha që e kuptojmë, burri i saj është funksionar në LDK dhe nuk e di a quhen këto aderime ose prurje të reja. Përndryshe ky zoti Sadiku ishte prurje qellume dhe mirë bëri që u angazhu në politikë. Çka mund t'i ofroj LDK-s zotri Sadiku? Në fakt, ajo ka përvojën dhe eksperiencën e tij, ekspertizën e tij për punën që e bën. Dhe tashmë duke qenë për fushën e IT-s, teknologjisë normative, dhe duke qenë se gjithçka po sillet tashmë në këtë botë moderne rreth kësaj, unë besoj që do ta jap një input të rëndësishëm për partinë ku ai tashmë e përfaqëson. Po është në fakt pak theme kështu e çuditshme, sepse sa herë po ka aderime, ka edhe deklarime nga këta persona edhe vetë që thonë duhet t'i fshim statuset e mëparshme, që i bie që kanë pas qëndrime të ndryshme edhe vazhdimisht po ndryshojnë, po ka surpriza, ka zhvillime të reja, nuk do të thotë që po qëndrojnë në një linjë gjithë personat. Në fakt, kjo është krejtësisht e natyrshme. Edhe unë mund të kem pasur një qëndrim të caktuar për vetëvendosjen dikur, sepse kam qenë vetë pjesë e vetëvendosjes deri në 2016, edhe kam pas mendimin më të mirë të mundshëm për ta. Por tashmë kam një mendim komplet kundërt, për shkak se e njoh formën që është organizohet, që është funksionon. Prandaj secili që mund të ndryshojë mendim, nuk mendoj që është as mëkat, as diçka e jashtëzakonshme, as duhet gjykuar, sepse ka evaluar mendimin e tij dhe duhet të përshëndetet çdo mendim ndryshe që mund ta ketë një njeri. Dhe kështu ka ndodhur edhe me këta që kanë shku statuse dhe bashkohen pikërisht në parti që vetë i kanë fyer, i kanë shajt, dhe unë mendoj që normale nuk është as e jashtëzakonshme. Prandaj duhet kursehen edhe militantat e këtyre partive, se zakonisht ka herë militantat dinë me gjujt gur, kushtimisht po them, kundër këtyre që kanë shku diku statuse. Thjesht duhet me kuptu që ky ka ndryshuar qëndrim. Ka ndryshuar mendim dhe mirë që është pjesë e partive që ata i përfaqësojnë. Po, në anën tjetër mirë që edhe qytetarët janë të vëmendshëm. Gjitha këto deklarimet publike i mbajnë mend, kjo është e rëndësishme. Krejt se i kanë. Prisni koalicione tjera, ku mbetet Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, Nisma? Unë mendoj që po pres një koalicion mes Nismes ka gjasa të ndodh me LDK-n, ashtu edhe po deklarohen publikisht, zoti Limaj veç e tha, pres një zotërizim të këtij koalicioni, por sa unë kam informacion, ata po kanë problem të akronimi, të LDK Nisma, LDK po thotë që duhet të vi si shkrirje, si kandidat, ndërsa natyrisht zoti Limaj don të figurojë edhe jam i tij në listën. Kjo është, po më duket e vetë një mosmarrëveshje që ka mbetur mes të dy subjekte politike, por ajo që unë mendoj është që nëse Fatmir Lima shkojt në LDK, ndoshta ka gjasa që as deputet nuk mund bëhet, për shkak se në LDK është pragu shumë i lartë, domethënë për më bë deputet në LDK është 20.000 vota, po ashtu në PDK. Por në LDK Nisma Fatmir Limaj nuk mund t'i merr votat e votuesve të LDK-s, por mund t'i merr votat e Malishevës dhe të Nisës konkretisht. Pra që janë pak, janë diku 18.000 vota. Dhe me 18.000 vota besoj që nuk mund të jenë mjaftueshme as për Fatmir Limën të bëhet deputet. Prandaj unë që mendoj është që Fatmir Limaj do të ishte mirë të ishte pjesë ose koalicion me PDK-n, sepse PDK-ja vazhdon ta trajtojë si të vetin Fatmir Limën, ndryshe pi LDK-s. Por megjithatë nuk e di ka pas negociata, po bisedojnë atë pjesë, nuk e kam as informacion. Pak në Bedri Hamza ka thonë që nuk e kam takuar, nuk e kam kontaktuar zotin Limaj, ashtu tha dhe zotin Limaj, por megjithatë unë mendoj që nëse futet Nisma në LDK, në partneritet, rrezikon të mos bëhet as vetë Fatmir Limaj deputet për shkak pragut të lartë. Madje duhet kujtuar që Nisma kur ishte pjesë e AK-s, ajo e arriti pragun në AK, sepse duke votuar Malisheva komplet këtë rreshe ka arrit pragun në AK dhe pamundsoi kandidatëve të AK-s të marrin vota për të bërë deputet. Prandaj po them që në LDK është muhabet tjetër, nuk mund të jetë si në AK. Me dajt 28 dhjetor, pra ta është zyrtare, që qytetarët do t'i drejtohen kutive të votimit për t'i votuar persona që ata mendojnë që janë adekuat sipas tyre. Prisni ndryshime, duke pas parasysh blokadën dhe gjithë këtë situatën politike që kemi pas në vend. Prisni rezultate më ndryshme se në këto zgjedhjet e kaluara?
Përkundër që shumë opinionistë po thonë që do të ketë blokadë pas blokadë, unë mendoj që nuk do të ketë blokadë. Unë mendoj që pas këtyre zgjedhjeve do të zhbllokohemi. Realisht rezultati për partitë ish opozitor do të jetë më i lartë, më i mirë, që jo mundson atyre ta krijojë një qeveri të këtij bloku opozitor, ish opozitor, PDK, LDK, ky pa vetëvendosje në koalicion. Ndonse ka të tjerë që mendojnë ndryshe, mendojnë që do të vazhdojë blokada, por nëse vazhdojnë blokada do të jetë fatkeqësi e madhe për Kosovën, sepse kemi pjesën e buxhetit që tashmë nëse nuk aprovohet në këtë radhë deri në mars, institucionet ose zyrtar publik mund të mbesin pa paga dhe shumë institucione tjera shtetërore mund të mbesin pa paga dhe këtu kemi të bëjmë atë me sigurinë shtetërore, kombëtare shtetërore, që është, po mendoj që është e rrezikshme shumë dhe mendoj që tashmë as LDK-ja nuk do të jetë bllokuese për të bërë koalicion me partitë ish opozitare, po, sepse duhet vlerësuar, duhet theksuar këtë gjë, sepse Lumir Abdixhiku ishte kundër të dy bloqeve. Do të thonë as nuk do ke me VV-n, po as nuk do ke me partitë ish opozitare. Prandaj, çu do të jetë rezultati, unë mendoj që partitë ish opozitare duhet bërë bashkë dhe ta krijojnë një qeveri pa vetëvendosje në krye të saj ose në partneritet me të. Vetëm ashtu mund të çlirohet fryma e këtij vendi. Po, shpresoj shumë që ndodh ashtu. Në anën tjetër, roli i presidentës së vendit, Vjosa Osmani, shumë kritika pati qysh edhe nga caktimi i datës së zgjedhjeve, por edhe nga disa deklarime që i pati pas. Në fakt, unë mendoj që presidenti Osmani ndoshta fizikisht nuk është në listën e vetëvendosjes, por ajo garon me vetëvendosjen. Të gjithë këtë mbështetje që e ka dhënë kohëve të fundit për partinë vetëvendosje, të lënë me kuptu që ajo tashmë është vetëvendosje, ndonse nuk është në listë. Sepse gjithë këtë argat e ka bërë kohëve të fundit, nuk ka se si të kuptohet ndryshe. Dhe unë jam i bindur që përveç se ka bërë për ta mbështetur vetëvendosjen, ka bërë dhe për interesin e vetë, sepse veten e sheh presidente vetëm duke qenë vetëvendosja partie e madhe dhe partie e parë, dhe vetëm kështu ka mundësi të sigurojë një mandat të presidentes. Për ndryshe, në një situatë tjetër, kur partitë ish opozitare kanë shumicën, ajo duhet me harru që do të jetë ndërherë presidente e Kosovës, ashtu siç duhet me harru dhe Albin Kurti që do të jetë ndërherë kryeministër i Republikës së Kosovës. Duke pas parasysh këtë diskutimin e madh që u bë sa i përket datës së zgjedhjeve, ju mendoni që ka qenë pozitive caktimi datës 28, duke i lidhur me atë që thonë se do të ketë më shumë persona që do të vinë nga Mërgata dhe do të kenë mundësi që të votojnë, pra që votimi të jetë themi në numër më të madh. Edhe këtu partia vetëvendosje është mundur ta shef në opinion një farë narrative që s'ekziston. Me caktimin e datës 28 dhjetor të zgjedhjeve, ata thanë që opozita po friksohet nga diaspora, që në fakt nuk është e vërtetë. Sepse u panë në zgjedhjet e fundit vetëvendosja është non-stop në rënje në votën e diasporës. Dhe unë jam i bindur që partitë opozitare nuk e kanë qëllimin nga frika e votës së diasporës, sepse ata kanë votuar se vetë atje. Por ajo çka unë mendoj që ky Kurti vetëvendosja po dojë me shiqet narrativ për me nxit në inat diasporën për me votu vetëvendosjen në mënyrë masive, por që nuk po i pen ujë siç duket. Data 28, pse është kundërshtuar nga partitë ish opozitare, ashtu siç edhe unë kam qenë kundër si një qytetar i thjeshtë i këtij vendi, është që mu nuk garanton siguri që ai proces do të jetë normal. Për shkak se jemi para festave të fundvitit dhe duke qenë para festave të fundvitit, shumë njerëz janë në përpushime, komisionerat i vjen me votu ditë festave, ditë vitit të ri, do të thonë se procesi ka më zgjat më shumë procesin numërimi. Pastaj vëzhgues ndërkombëtar nuk do të jenë këtu, janë disa parametra që të bëjnë që ky proces të mund të mos jetë shumë i sigurt. Prandaj partitë opozitare këtë brengë kanë pas, duke kanë pas brengën e diasporës. Po, më shumë kanë te monitorimi ndërkombëtar, po. Natyrisht, të procesi si do të rrihet, jemi para festave, njerëzit duhet me festu ato ditë, është fund e vitit, kanë obligimet veta, kanë hallet veta, domethënë me i pru qytetarët e Republikës së Kosovës, pikërisht në festa, në zgjedhje, unë besoj që bashkë qytetarë kanë jap dëshkimi më të madh edhe Vjosa Osmanit edhe Albin Kurtit. Prisni një fushat më interesante apo nuk ka kohë për të bërë mrekulli, siç themi? Ajo fushata aktualisht ka më fokusuar në media dhe në rrjetet sociale, sepse nuk ka shumë kohë, përveç se nuk ka kohë, nuk kanë edhe parë partitë politike, as këto sidomos këto opozitare, se vetëvendosja duket të jetë partia më e pasur në të gjitha treva shqiptare, por megjithatë partitë tjera ish opozitare nuk i kanë kushtet financiare për të bërë një fushat për shkak se sa ishin në zgjedhje parlamentare, lokale, ballotazhi,
Të gjitha këto janë kosto për partitë që opozitare. Ndryshe vetëvendosja, partinë e pushtet dhe nuk ka problem as pak këtë buxhetin e subjektit të tij, buxhetin financiar. Unë pres një fushat nga ana partive opozitare të qetë, por ndryshe pres një fushat me gjuhë të poshtër, të keqe nga ana e lëvizjes vendosur. Veç ai filloi dje. Ai në momentin që mor mandatarin për të qenë kryeministër, ai aq ashpër goditi partitë opozitare duke bërë bashkë me listën sërbska, apo harron që brenda subjektit të tij, shefja e grupit parlamentar e vetëvendosjes është koordinuar për ligje etike të rëndësishme, madje edhe për ligjen e veteranëve të UÇK-s me Radojqiqin. Prandaj jo vetëm bëhet me të, është koordinuar edhe për një antar në gjykatin kushtetuese. Pra, gjithë ne i kemi argumente që vetëm vetëvendosja koordinohet me listën serbe. Dhe askur s'ka asnjë argument që partitë ish opozitare janë në koordinim me listën serbe. Prandaj ky po me shit këtë narrativ, sikur unë s'jam duke bërë koordinimin, por janë duke bërë ata tjerë. Dhe gjuha e tij që e pat më njëherë pasi ose në Këshillin e Përgjithshëm kur e mor mandatin, ishte sinjal që ai nuk është mbush mend dhe do të vazhdojë me të njëjtën gjuhë siç e ka pasur në zgjedhjet e kaluara dhe rrjedhimisht do t'i hub partnerët e koalicionit që nëse del rastisht partia e parë nuk ka prap partner për të afruar me qeverisë më të. Kjo është një analizë me thellë, por nga ata persona që do të vinë në mend në fillim, kush mendoni se do të jetë deputet i jashtëm dhe kush mendoni se nuk do të jepet mundësia më? Në të gjitha Gjithmonë nga ajo çfarë kemi parë. Në të gjitha këto legislaturat, në të gjitha partitë e ki fjalën? Po flasim ndoshta për Partinë Demokratike të Kosovës, lëvizjen vetëvendosje. Unë mendoj që lëvizja vetëvendosje duhet vazhdoj të votojë Agim Batirin, Adriana Matoshin, duhet të japë mbështetje këtyre personave, Dimajt Bashën, sepse ata janë pasqyra e saktë e vetëvendosjes. Do thonë, ata janë vetëvendosja. Ndërsa në PDK, unë mendoj që natyrisht Bedri Hamza duhet të jetë është kandidat për kryeministër, mendoj që Vlora Qitaku... Kush ka qenë më i zëshëm, ndoshta që... Në fakt s'kemi mujt me lexu këtë sa kanë qenë aktiv për shkak se s'kan pasur. Që kemi pa aty treguohet shumë për shëndrimet që kanë për partitë opozitare me për formën që kanë bërë opozita. Unë kam prit për një opozitë më agresive, më të fuqishme. Bile PDK-ja unë e kam thënë disa herë, po e them edhe këtu, nuk është dash me shpiku në nxehtë për me bë opozitën. U dash vetëm me ndjek linjen e Kadri Vesterit, i cili ka qenë goxha argumentues, narrativin ka pasur shumë të hashpër kundër vetëvendosjes. Dhe nëse ata kishin ndjek këtë linje, edhe me propozu edhe projekcionet e veta, mendoj që do të ishte më mirë. Por megjithatë kanë kohë, se jemi në zgjedhje, jemi në fushat. Për shembull, te Lidhja Demokratike e Kosovës, zonja Hikmete Bajrami është diskutuar shumë që me fakte, me argumente është munduar që ti... Po, Hikmete Bajrami ka qenë vetë një kandidate në LDK që ka qenë shumë aktive. Në PDK duket jetë Vlora Qitaku që pashtu ka qenë aktive. Në fakt, në PDK është një specifik tjetër që ka pas edhe kandidat për deputet jashtë kuvendit që s'kanë mujtë me bërë deputet, i kanë qenë më aktiv se ata që kanë qenë brenda. Kemi Xhavit Halitin, kemi Hajdar Beqen, të cilët non-stop kanë qenë... Këto kuadrat e vjetra, që thonë që s'po jepet hapësirë. Këto kuadrat e më të vjetra, ndoshta për shkak përvojës që kanë. Këta kanë qenë më shumë aktiv nga jashtë, se sa disa deputet që kanë qenë brenda kuvendit Kosovës. Po ashtu kemi rastin me LDK, aty dallohet Hikmete Bajrami, në AK u dallu Time Kadriaj, besoj është një grua, një deputete e nderuar që e meriton në një mandat për qenë deputete, por vetëvendosja Tërgova kanë duhet me votu. Dimajlin, Ardianin, Ardiana Matoshin edhe Agim Batirin. Domethënë kjo fytyra, dhe duhet me ditë edhe qytetarët. Arton, faleminderit shumë që ishe sot në studio. Faleminderit për juve. Faleminderit shumë.